400 hektar tokë bujësore të mbjella me patate në fushën e Korçës janë prekur e dëmtuar nga i që njihet si krimbi i patates. Për këtë arsye, afro 20% e sipërfaqes me këtë kulturë bujësore është dëmtuar. Ibrahim Shaolari është një nga prodhuesit më të mëdhenj të patates në qarkun e Korçës. Ai thotë se dëmi llogaritet mjaft i madh. Tashi po i dezinfektojmë me ilaçe, ne, po kjo duhet vërë dorë shteti se kjo është një problem shumë i madh për këtë. Se janë mijëra hektar, 50 hektar kemi ne dy veta. Për ai që ka pak ata nuk ja din. Ja unë di isha për parcela, i kontrollova kanë edhe këta. Mirë, pa ata nuk ja din fare. Ndërkohë specialisti i bujqësisë, Anesti Starje, thotë se sëmundja që ka prekur kulturën e patatës në fushën e Korçës ka ardhur nga disa faktorë. Mund të themi se ajo mund të ketë ardhur nëpërmjet farës patatës, nëpërmjet shërbimeve në gjatë periudhës së vegetacionit, qoftë me parashitjet, mbulimet, me vaditjen, por një ndër faktorët kryesor ka qenë edhe vjelja tepër e vonuar e kulturës patatës. Pasi temperaturat e larta thatësira kanë bërë që të vonohet vjelja e patates dhe ka bërë të mundë pasaj dhe shtimin e numrit të breznive të këtij dëmtuesi. Më të prekurit janë fermerat e njësive administrative, Bulgarec, Pirg e Pojan, të cilët kanë edhe sipërfaqet më të mëdha të mbjella. Por nga dëmtimi i prodhimit nuk kanë shpëtuar edhe fermerat e vegjël. Ata kërkojnë mbështetje e Ministrisë së Bujqësisë për kompensimin e dëmeve.